politika këtu është një politik bastarde këto 30 vjetëve, ne kemi rënë jemi shumë në hall. Nuk dim ku dëgjojmë zgjidhje. Vetëm qoftë do të drejtohemi presidentit të Koreas Veriut, Kim Jong-un, sepse çdo gjë këtu është e lidhur me politikën. Kemi çuar dokumentacionin në hipotekë. Para 2 vjetësh nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje. Kemi shku tek pronari, kemi shku tek, kemi ndjek të gjitha rrugët dhe nuk na është dhënë asnjë përgjigje. Ky zotëria këtu ka një fatkeqësi, ka një grup paralizuar dhe i kërkojnë spitali amerikan $22,000, €22,000. Zotëria nuk ka ndjek, thot ka 2 apartamente, një apartament thot dhe të ja ka qu bankës, banka nuk ja njef sepse kjo është një letër bakalli, thot banka, unë du hipotekën. Problemi sa s'kemi tapin, kemi vetëm një dokument formal, një kontrat lidhur me firmën, që ajo nuk pinuaj ma domenja, dhe ne kërkojmë, gjithë banorët kërkojnë, edhe dyqanët kërkojnë të gjenë tapin e shpinës. Kam qënë vitin 2005 që kam blerë shpinë, me kontrat që të blerje. Gjithë lyret janë bërë, taksat e sërë taksat i paguem, jemi të regullë, administratorën e kemi shkëllqyshëm, jemi pa kontrat. Unë nesër të vdese, jam 77 vjeqë, kalamajt e mi jam bashpi. Dua kontrat, nuk du gjë, dua kontrat që i të blerë, se e kam blerë, dua edhe unë kontratën.